Shikues të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në Kallëzë për një me. Sonte kemi me i transmetu 3 intervista të cilat janë pjesë e iniciativës e cila synon me ruaj kujtesën kolektive të përvojës së refugjatëve që janë dëbu prej Kosovës gjatë bombardimeve në vitin 1999. Në fillim, kemi me dëgju përvojën e Salim Morinës dhe vajzës së tij, Ganimete Morinës, ndërsa pas kësaj interviste do transmetojmë edhe rrefimin e Sherife Lutës nga Kaçaniku. Të ndjekim intervistat të cilat janë realizu prej kolegës time, jeta gjara e cila po i mbledh rrëfimet e refugjatëve për t'i ruajtur në muzeun e ri, që po bëhet gati për hapjen te stacioni i trenave në Prishtinë. Unë jam Salim Morina, vi nga qyteti i Suarekës, fshati Samadrejgj. Unë i kam 3 persona me aftësitë kufizume, me 3 kom dalë në Shqipëri, po me të njëjtit prapë jem kthyja peta në Kosovë, tash për momentin i kam 2, një kam të ndjerë. Quhem Ganimete Morina, jam nga fshati Samadrejgji Suharekës. Në familjen time jem 6 antar, 3 për tyre jem persona me nevoja të veçanta. Dhe gjatë luftës isha vetëm 9 vjeçare kur kam përjetu luftën, dhe njëri nga ne të 3 nuk jeton në mesin e familjes tonë. Natën e bombardimeve normalisht kem qenë në shtëpi. Mëngjesin e hershëm të marsit të atij vitit 1999 nuk harroj kur filluan ca krisma, edhe si fëmijë normalisht ato traumat nga ato zhurmat e pandalshme filluan të regjistroheshin kokën time. Në atë mëngjes e mbaj shumë mirë mend se isha 9 vjeçare, domethënë, përjetimet e mia gjatë luftës kur i kam bë. E mbaj mend kur babai im kishte nxjerr makinën në obor dhe kishte filluar të na tërhiqte. Ne për fat keq ishim edhe 2 persona tjerë me nevoja të veçanta në familje time, do me thënë 3 persona me nevoja të veçanta dhe gjyshja ime smur nga astma. Babai veç kish fillu të na thriste që të hipnim makinë. Nëna, do me thënë, kishte filluar të tërhiqte vllaun e vogël, mandej vllaun babi, vllaun tjetër edhe mandej mua. Na ka fut në makinë, dhe një vëlla tjetër në traktor, do me thënë, edhe kem fillu me dalë nga shtëpia. Normalisht fillimi i daljes nga shtëpia ka qenë gjithmonë me hedhje granatash, edhe detaji më i rëndësishëm më kanë që kur kena bo me hip makinë, një granat do me thënë ka fluturu mbi shtëpinë tonë, do me thënë, edhe për fat mirë ajo granat ka ra diku në dhej, edhe nuk ka ra diku që ka qenë fort, se po të kishte ra diku fort në komplet familja aty e kishëm pësu me fatalitet, do me thënë tragedi, ishëm mytë komplet familja. Në jeta na nuk kena mujtë, mi marrë të gjithë aty, po kur kanë bombardue, në atë natë që në ra NATO, që i bombardojti, dhe më thënë, caqet e Serbëk në këtë kra, ata tani kanë filluë ofanzivën më të tërë ndaj neve, ka është bo ora 4, diçka 5, ata veç kanë fillu bombardimet, ka në drejtimi tonin, kemi pas shumë predha që drejtim fshatit ton kanë ra, ku një predh ka ra edhe afër neve aty, afër shtëpisë tonë shumë, në gjitë. Unë kur e kom marrë djalin e sefte me marrë me hyp në kerë, ka ra predha afër atyne, edhe ty qunë djalin me hyp në kerë, kur ka ra predha, mu më kam lu kret me dhaj. Edhe djalit e kom hyp për mi që mës t'i bjet diçka djalit në trup, e kështu që më lojti me dhej, minë zisi u qoha bilë për dhejvit, po me gjitha ton ja rrita edhe e qita atë djalin të parin në kerë, ku më shku ku marrë dytin, nona e Ganimetës dhe manë gruja e ka marrë ganën, se kjo ishte pak ma letë edhe ma vogël, e ka qitë edhe këto në kerë, unë kom shku tani e kom të rejkë edhe nonën teme, 3 më shkurt i kom fut në makinë, e kurse djali e ka marrë traktorin, e kishëm plot me tesha, se na ishëm të pregaditën, veç dishëm orës që na do të tërhiqëm piktuit. Edhe kështu që
djali qashtu që ka qenë i ri, me gjitha tonë, se s'ka ditë qaq shumë, dhe mi ka traktohet, po me gjitha tonë, a i grante për para, unë për mas, edhe gjithmonë e udhëzojsh ka me shkua, ta ne të këne, edhe kështu që arritëm den Pagarush, një natë e bonëm Pagarush, nejtëm atyne, edhe nesit prapa atine në sulmuan, edhe në Pagarush. Edhe gjatikjes në rrugë, më kujtohet shumë mirë, një fshat, do me thonë Goriq quhet, aty kena hypë me një shpat dhe më kujtohet kur kanë fillu me të madhe me bombardu dhe babi e ka lëshu makinën, do me thonë pa shpeci ka lëshu në lerë, dhe kemi fillu të tërhiqem i zvarë të poshtë, që mos në ndodhë të dishka. Aty, do me thonë, edhe aty ka qenë pjesa ma vështirë ku kena përjetu, do me thonë, pjesën e gjuajtjes të pandashme, edhe nga jo pjesë, do me thonë, kena shpëtu. Për posë në shtëpi që kemë pas atë granatën, edhe aty ka qenë mjaft e rrezikshme ajo pjesë, ku kena mujtë komplet familja edhe aty me pësu një tragedi. Mandej na fut me një shtëpi, si e vogël që shim baj mend gjanat, që shkom memorizu, aty jena fut, muj me thonë, 8 ose 10 familje me një salon, ka qenë komplet i madh, dhe her pas here krismat jashtë, dilke një gruje jashtë, mirë ke uj, nasil ke uj, kem pas 2 persona tjerë me nevojat veçanta që kanë qenë me, do me thonë, me të meta intelektuale, që të në kohë zbërtit shenë. Do me thonë, bërtima e tyne dhe ato krismat gjithmonë, sa herë i mbyllë sytë, o më dalin para. Edhe pjesën kur babi besoj edhe ma mirë e rëfen, kur kena ma rrugën për në Ballanic, atyne jem kanë me kerë dhe me traktor, edhe gjatë rrugës, kem su, do me thonë, të në kohës ka pas krisma, granata, ka pas zhurmat, do me thonë tjera, me qka do qoftë, me qka kanë gjujtë okupusit tonë, edhe jena vendos në Ballanic, do me thonë atje, dhe aty kena qëndru një natë, njëherë pa hi forcat, edhe natë e di që kena hongër ushqim, buk, edhe në mëngjesin e hershëm ose në mramje, nëse më kujtohet shumë mirë, kanë fillu forcat ushtarake me na rrethua. Kur na kanë rrethua atyne, na kemë fillu normalisht frikën, edhe ata kanë ardhë me tanke, kanë ardhë në komsori, edhe e di që kanë qenë dveshur me maska, disa kanë qenë me kapela, me maska, disa i kanë pas edhe mrezhat, do me thonë në ftyrë, me kapela si sheshira, do kanë pas dveshur, do t'isha gjanat, gjelbërta, dhe që shko mujtë mi memorizu. Edhe ma e keqe u kanë kur kanë ardhë afer, nuk kanë afru 3 ose 4 policë, në 2 nga ana babit e shoferit dhe 2 nga ana tjetër nga ana gjyshës, une nana dhe 2 vllaznija tjerë e na kanë, do me thënë, makinë, edhe babit i kanë trokit në gjamë me hap dritarën. Dhe i kanë kërku babit në gjuhën e tyre që me na lirue makinën, me na dha neve. Babi i tregojke në gjuhën serbe që i kam 3 persona me nevojat veçanta, nuk kam ku tjetër përveç nëse i lëshojmë tokë. Babi i kanë thënë dil jashtë pikerit, edhe i kanë drejtu, do me thënë, pushkën, do me thënë tytën të pjesa e veshit, ka thënë, apo na hek fëmijën, apo të vrajmë nërsi fëmijëve tu, që të fjale e majnë menë shumë mirë, edhe na kanë zhdryp nga aty, na kanë lëshu në tokë, edhe ka qenë normalisht tokë, ka qenë loqë, edhe na kanë lëshue me dhunë. Ma morën kërën se i pelqe ki kërë, atëherë kërë jam ka qenë golf 2, po me një vlerë si kërsot një golf 7 tjetër me marë, edhe ma morën, edhe të thmijën me hekën zvarë, me qitën loqë, unë të një qashtu ka një qysh muqa, në temën me gjithë gruën, edhe i kemi qitë në autobus. Autobusi ka qenë një kompanije, nuk e di qëfar kompanije ka qenë, në kanë hypë në autobus,
në fund të autobusit, në sediljet e fundit, edhe aty na kanë shti, besoj që na kanë bi 100 e diçka veta. Në atë autobus kena kalu një natë, po gjatë një nate unë mbaj mend shumë gjana atyne. Nuk kena pas oksigjen, mbaj mend kur babi në prehnin e majke njënin vlla dhe në prehnin tjetrin vlla. Unë e qëndrojsha mbi sedilje me nanën tem, dhe e di që flokët e mija jënë kanë lagura nga djersa, nga mos ajri, edhe shka ka qenë ma e keqja, ka qenë që autobusit tonë kohës kishke, do me thonë, goditje. Goditje ku i rrishin shoferin autobusit e rrishin, i mshojshin për autobusi, mandej mirëshin trinjët, i qojshin me një farë veni, me një farë garajde, e ma shumë mirën me nga autobusi shisha, ata trit i rrishin, edhe e di që gjaki u shkojke, i mirëshin, i tërhiqshin zvar, edhe aty ishin në autobus, e kërkojshin ushtar të UÇK-s. Kërkojshin, a jeni ushtar, kush a ushtar, dilin nga autobusi, dhe na u frigoshëm se babi ishke vesh pjestar i forcave të UÇK-s. Dhe po për fat keq babi nuk na kalon kuptimin, nuk kanë nguc, kërkojshin paratar kohës, kërkojshin dukat, hishin gravi, ju mirëshin dukat nga veshët, ju nukshin nga qafa, edhe aty kena qëndru, do me thonë, për një natë tonë. Edhe në mëngjesin e hershëm, diku në ora 4 ose 5, kena zbrit nga autobusi, për fat mire kena pas vllavin me një traktor, që jena nis bashkarisht me babin, edhe aty kur kena zbrit, kena hip në traktor, babi na ka hip, edhe jena nis mandej me marrë rrugën tjetër. Edhe besoj këtë ngjarje ma mirë tani e përshkruan babai. Me një vend ka qenë i ndalën, autobus s'ka pas atyre autobus me ulltu, aty pana. Pa ata kanë nisë edhe që dëshin mu zhvendos kajt me ikë për Shqipni, qatë kohën aty, e na neve prej makines në qitin autobusat. Autobusi ka qenë i Ballanicës, edhe aty ka qëndruaj, po edhe ai ka qenë me familjen e vetë, edhe në disa njerëz vetë, kujshit vetë që e ka pas plot autobusin e me njerëz aty, po në mesin e tyne, neve mësi na morën kerrin, hypëm në autobus. Ata na drejtuan me hyp ju në autobus tona. Edhe na morën kerrin neve, na hypëm në autobus. Kur kemi hypë në autobus, unë me thmijen që i kisha të ndike punë, tret, isha në karrikën e fundit të autobusit atje ult. Ata tani shtishin edhe njerëz tjerë atyne, masa shumë kishte, po plap shtishin njerëz aty, me qëllim ata që me zvoglu masën jashtë që mos po ndërmarrin diçka tjetër. Ta në natën na qëndruam që aty në autobus, dikuri u bo pa dërushme, me nejtë në autobus se gjamat në mbyllën, dyrt në mbyllën, kështu që edhe pa erë, në ato në djersitëm kajtë të bënë mujë gati veç dëshëm me në dalë shpirti, edhe u detyru me kemi hap djerën me zorë, se ata u larguën pjesën tjetër, edhe unë e kisha për fat traktorin afër ty, djali jem i grakë traktorit, që ka qenë nën moshën 14 vjeçare, që aty, edhe i kom marrë fëmijën tani, pja aty i kom qitë në traktor, temin, edhe djalin që ishke ty gra, edhe ata kom qitë mrapa ati në kulicë traktorit, edhe dikur e ardhi urdhnin mu nisë për Malisheu. Edhe jemi nisë drejtim të Malishevës, në atë pjesën kur kemi mrinë në Malisheu, atje ne ishin nalë paramilitarët edhe policia sërbe, dhe më dalin të Malishevës aty, kishin zbrit njerëz aty sa dush pa mas e traktora, plot, kur i kemi pa në ata që ata janë aty këtë në atë venin aty në, edhe unë ishin krismët edhe i vrajshin njerëz, i kom pa vetë me sytë e mi që ty vra, njerëz aty sa kanë mujtë, atë e thamë që edhe jeta jonë që tu mbaroj. Po me gjitha ta, neve njani nga bëni me dorë hecni, edhe na hecëm drejtim travesit, po ka 2 traktora e nalshin, se ka herë këthesh nga këjtë qishë shka do të bëhet, po me gjitha ta, na hecëm për para, edhe u shumë drejt rrugës. Ty ardhë drejt në Strëzuba atyne, kemi pa me tanka, ty djek shpia,
ty vra njerëz aty pana, i shishëm rrugës plot, në vram njerëz, edhe na hecëm, na nuk guzojshëm me këqyr as majtës sa djatës, dhe ata gjushin ndaj neve, edhe kështu ikëm para Ravecë, ty është dryp, ose rrugës të poshtë që drejtim të Ravecit, e kemi pa një ka qenë një moshës 3 që e vëzit këtë traktorin, edhe nuk e ka ditë aq sa gjendën e traktorit si duhet migra, edhe është përmys me gjithë traktor, edhe kom pa vetë me sytë e mi që është praptu, edhe i ka ra rimorkja që tu në 2 kamtë, bërtitke, me nëzërë, s'kishke njerëz edhe me deshtë edhe me ndimu, s'kishke, edhe sot i ndjeri e ka aty edhe për mendorën në qatë venin ku është mytë. E personë edhe na e njësë në drejtim tani të Dzërdzës, po masanina nuk e na pas shumë, ata vishin rreth rrugës me tenka, me sene bërtitshin, po me gjitha ta bërtitshin, po nuk na nalshin, na kemi vazhdu rrugën drejt, që drejt marën për Shqipni, edhe ty në gjithë përpjet drejt të Lëndovica atyne gjithë dhe shka kanë pas shqiptarë që kanë pas kapuqat bardhë, këjde e heqshin, edhe i rrishin, edhe i mirëshin kapuqat të i varshin në për stuba dë betonit, si qilit, edhe u nisëm drejtim të Shqipnis, ku shkum atja afër Duganës, aty të një kolona, ka pak, qysh dëshin milshu për me i për Shqipni aty, vishin ata, bërtimin e bojshin, dikon e rrishin, në traktorë. Unë kisha djallin aty në ai u bodhë pak parru, ishke pak maj i rritën ai, në atë kohën, edhe kështu që i thanë këto e kitë plagosën, tha ti ku pëtush me qu këto? Ashtë ushtari UÇK-s, tash, jo besa është ushtari UÇK-s, tash, po është invalid, tash, sunhec, është i handikapum, tek tërtica ja shpalova komunën me pa ata, nuk besuën, edhe kështu që ka dalë na edhe dulëm drejt. Për Shqipnin e dha në urdhën, hecni edhe kem hecë. Edhe jetë që kam kujtohet si detaj ishke kur gjatë rrugës shishëm fotografi. Fotografi të njerëzve që i kanë gjujt kujtimet e veta dhe shishëm edhe pjesë mjete si sopata. Edhe na vike nga traktori në traktor lajmi që heqni gjitha gjanat që ka i kini thikat ose dishka që se me thikat e juja për ju vrajnë, ju masakrojnë. Do me thanë, gjatë gjithë rrugës, na kena pas lloj informat që vike nga traktori në traktor, që të hiqni gjanat, hekni gjanat edhe që në mënyrë mos ju vrasin abedin. Dhe gjatë gjitha asaj periudhe, do me thanë, të ikjes, më kujtohet gjithmonë ajo pjesa ma e trisht kur vllavi tem për një ma e patë ndyshu që ishke vllavi jemi madhi UÇK. Do me thënë që ishke sikur e përngjante sikur t'ishte nga forcat e plagosura të UÇK-s, kur nuk e harrohet moment kur babi e tërhoqi, do me thënë vllavin përpjetja qojti kamt, nuk besuan. Dhe më kujtohet ftyra atina e okupusit, do me thënë i ka rrudh syt, e ka ull kokën edhe u largue. Ka thënë rregull, ule poshtë edhe u hoq nga pjesa e kabinës traktorit tonë. Që këtë detaj më kujtohet shumë kur vllavin tem dëshin me tërhek nga traktori, do me thënë. Kjo kanë shumë diçka një memorien tem dhe kjo pjesë o kanë shumë e trisht, do me thënë. Në familjen tim jemi 5 fëmijë. 3 prej tyre kem qenë persona me nevojat veçanta. Vllau imi i madh, do me thënë, ka ecë deri në 4 vite. Mas 4 viteve e ka kap një temperaturë edhe e kanë identifiku me distrofi muskulare. Mandej vllau i dytë ka qenë shumë mirë, me lindjen e vllau tret ka lind me distrofi muskulare, do me thënë. Edhe unë kam pas fatin si kur vllau i madh ka ecë deri në moshën 3 deri në 4 vjeçare dhe kur kanë fillu gjymtyrët e mia më ndalë së ecuri, mandej kam edhe një motër tjetër që është mirë, do me thënë që është në këmbë. Jeta me 3 persona me nevojat veçanta për nanën dhe babën ka qenë mjaft e vështirë, me të kuptuar që 3 fëmijët tyne nuk kanë mujtë me ecë. Ne 3 kemi pas, do me thënë, distrofin muskulare. Po në mesin tonë njëri prej nesh ka ikë, do me thënë, në botën tjetër. Kështu që në familjen time tani gjenden veç 2 persona me nevojat veçanta, unë dhe vllau im. Ai ka vdek para 10 viteve, ka ndru jetë, për fat keq dhe nuk ka mujt për shkak të gjendjes së rënd të
smundjes diagnozës vetë me jetu në mesin tonë. Po besoj që nga lartë gjithmonë është krenar për ne që na kalon to. Na shumë mirë e dim që gjatë luftës dhe para luftës në Kosovë nuk ka pas pajisje të karrocave. Do me thonë, kem qenë pa karroca. A dhe bartja e për familjen tem normalisht që ka qenë shumë e rëndë. A dhe në krahasim me të tjerë që kanë ikë, normalisht të tjerët në këmbë kanë ikë më shpejt. Edhe përbes unë nga njëherë edhe vetën tem nuk e kom numru. Ma mirë thësha tjeton të prindri, sesa ne, ndonjëri nga ne të vdiste ma mirë në ato momente, sesa tjetonim. Kur familja ime, normalisht, kur baba im ishte vrarë mandesh, ka do të në vinte neve jeta. Nuk ishte askusht në barte përveç familjes të më ngusht. Na kishëm edhe vllaun tjetër, po edhe motrën, po ata ishin të veçër, më të veçër. Do me thanë vllau i dyti ishte ma i madh se unë, po motra ishte e vogël edhe normalisht pa ndihmën e këtyne nas kishëm ujtë edhe në autobus me hyp, ose në traktorin, ose me bo nevojen tonë, ose më ushqy vetë, ose në tre fishin ma vështire kem pas, si sa një refugjat që ka përjetu. Nashta nuk kena përjetu shumë kështu në humbjen familje, normalisht kena pas humbjen familje, na kanë mbyt dhëndrin, djalin e Axhës, po që për fat mirë në familjen tem, vllaznit, ose motrën, ose babin, nuk më kanë vra, po për mu, ma mirë të kisha vdeku, sa tu kishë vdeku njëri nga prindrit. Normalisht, fati dhe Zoti na kem bjetu, sot jetojmë lirë, edhe unë jam shumë krenare që i kam prindrit afer, se normalisht prindrit janë një gjo e pazëvendësueshme, e sidomos për ne që jemë persona me nevojat e gjatë. Falju mozi. Na kur kemi dalë në Shqipni, kemi shkuar në Kuks. Ishin do ledina atyne dhe disa na prishin njerëz aty, pa prit mas njani hypin traktor atyne mas meje edhe komuniku me ta, a ishte Arifa Gjami, na qojtë a ishte me një fshatën Shtiqen edhe na murri na qojtë shtëpia vetë. Kur na qojtë deri te shtëpia vetë atjene, na hinëm aty për na nuk po iqëm në sanë pale se që aty, kur hynëm e pam që nuk ka as shtroj, as mloj, e njëjta ishte beton, vene aty, po me gjitha ta na kishim diçka tonët që këshëm marrë atyne, po me gjitha ta e nalqoj dhomën e vetë, edhe zbritit të kafsht, ku i kishë këtë dvetet atyne, edhe na ura atuëm që aty qa, po ku shkum na ishëm të lodhën traskapitëm 3-4 ditë në përmale që i bonëm, në këtan në Kosovë, edhe na priti, na pruni do bukë, na ishim edhe tonë, s'kishëm hangër bukë, sa ko, as të mija as une, po me gjitha ta e atë bukë shka kishë këtë vetën që ta do bukë të zezë, me shaka pasë ata që pak aeron në gjizë, që ta në qiti, për neve në do kësi shiqerë mangër. Faleminderoj atë familjen që në kanë marrë neve, ata nuk kanë pas kushtë zero për jetes, po me gjitha ta, ata në kanë marrë në familjet vetë aty, kemi jetu zbashku një mujditë që aty me ta. Ajo familje ku ne jetonim i kishte 3 fëmijë, 2 vajza, 3 vajza faktikisht dhe një djalë. Vajza e madhe ishte në moshatare imja dhe 10 vjeç. Ato shkojshin shkollë. Në ditët e 2, 3, 4, në ditën erdhi pjesa ku na lajmëruan drejtori i shkollës, qojtë ke letra që fëmijët kosovar duhet të vinin në shkollë. Atje në Kukës, në fshat. Motra ime filloi me shkollë. Unë isha në shkollë, vetëm në klasën e 2, në mbarim klasës 2, isha në Kosovë, edhe nuk isha karrocë, edhe motra ime shkon të shkollë, unë risha në shtëpi. Edhe kjo ka qenë ma e rënda për mu, kur arsimi i mund dalë në gjysmë. Edhe e ma i menë shumë mirë, ajo familje, neve nga ka prit me shumë grotësi. Ditën e parë, kur nga ka shtru bukën, e di që buka ka qenë vetëm një gjizë me uje përzime dhe nxehtë. Veç me na prit ata me ngrohtësinë e tyne. Dhe ma e rëndësishmja ka qenë ku ata na kanë liru komplet katin e shtëpisë, edhe ata kanë shku
të pjesa ku kanë majtë lopën, do me thonë, na kanë liru objektin komplet neve, ata kanë shku poshtë, kanë flejt, veç neve na bo një zgjidhje. Edhe, do me thonë, nga buka atyne, edhe nga mirësia, e kanë do pjesën me ne. Edhe na jem shumë falenderuse dhe asaj familje dhe i gjithë Shqipërisë. Kosovë, kom shku në klasë 2, vllavi kishte një karrocë. Ja pruni një afër mijoni edhe në karrocën e vllavut unë e përdorsha dhe të mandej vllavi rike në shtëpi, unë e përdorsha karrocën e vllavut shkojsha në shkollë. Babi më që kishte çdo ditë në shkollë, me gjithë motrën, e kisha fatin e mirë që kisha motrën mrapa me edhe do më ta tregu dhe një detaj që është shumë i rëndësishëm. Gjatë kohës kur u zhvilloke lufta, edhe ishke dimni shumë i acartë edhe babi më qojke në shkollë. Edhe tashti normalisht kur ke ftoft edhe duart nuk të punojnë. Gjithmonë e majnë men mësusin, mi nxeke durt, mi ngruhke durt të stufa, edhe unë fillojsha me shkrua. Edhe do më thënë kjo pjesë kanë shumë e rëndësishme, po që aty në Shqipëri, kur nuk e vazhdojsha shkollën për mu, ka njerëz zakonisht e rëndë. Gjatë kohës, kur kem nejt në atë fshat të Shtiqenit, babi vendosi, na erë një ofertë mu largu për shtetet jashtme. Veprojke në një restorant të Kukësit, në një hotel, ishin OSBE-ja. Edhe babi ka shku lajmëru si refugjat të i fshati, aty të i hoteli, edhe vendosën që më na marë jashtë shteti, me lëviz jashtë shteti, edhe na kishëm gjyshën, e kishëm vajzën e aqës, e kishëm motrën dhe vllaut. Babit ja ofru në mundësin që mi marë 3 persona, du me thanë 3 fëmijët, me nevojat veçanta, edhe gruan me ikë në shtetet jashtme. Po babi me këm gullë, nuk do kem u largu nga gjyshen, nuk do që me lanë vetë edhe pjesën tjetër të familjarve, motrën edhe vllaut. Dhe vendosëm që mos me utu jashtë shteti, vendosëm me najtë Shqipëri. Vendimin e morra aty për aty se nana mu përbe, tha, pash gjinin që ta ku më dhonë, tha, mos në hupë, qënë në vend tonin. Mami do të vdesim në abortonin, tha, se tërhiqim, tha, prej Kosovës. Dhe me aton tani, dhimbja nonës ishke pak ma madhe, edhe nuk mujta me lanë nonën, edhe u ktheva prapë. Me gjitha ta dhe që i kishna gjë këto vujte, unë e disha që në Zvicër bëshna ma sëfa atje, edhe me këta thmini kishna qitë në dritë nështë edhe pak ma tepër, ma mje, për me gjitha ta, nona më tërhoqi pak ma tepër, edhe u ktheva prapë me nonën. Mandej babi vendosin me lëviz me një qytet tjetër të Shqipërisë, Beratin. Aty kena qëndru me një kanzerm ushtarake, e mbikëqyrur nga Arabt, do me thënë nga shtetet Emirate, edhe kena qëndru aty në tenda. Diku, nëse s'ka boj, kem qëndru 3 javë deri 1 muaj edhe aty, derisa u liru edhe shteti jonë, me 12 qershor të vitit 1999, edhe na kem qëndru në Berat. Po e qëndrimin në Berat mu më kanë diku shumë pozitivisht, sepse ata të huajt arab na mershin fëmijë, na qojshin në për dhoma, na tregojshin pralla, na jepshin ushqime, bëshëm aktivitetet ndryshme, mandej na ofruan edhe karroca dhe për 2 vllaznit e mi edhe për mu, edhe kështu që jeta për neve u bo pak ma lehtë. Megjithatë pa shkollë, po që pak ma lehtë po. Megjithatë na jemi mirënjohës edhe familjes që na ka përshtiqur, po dhe asaj pjesës atje që kanë kontribuar qytetin e Beratit të Shqipërisë. Kthimi në Kosovë. Kur erdhi lajmi që kena më kthy në vendin tonë, babi na tregoi që kena me lëviz, normalisht që gëzimi ka qenë i jashtëzakonshëm. Tash si fëmijë nashta emocion në vete ka qenë, po e di që ka qenë një gëzim jashtëzakonisht i madh. Dhe më kujtohet kur kena zbrit në obor. Obori ka qenë i mbushur me bari. Ka qenë e majnë men edhe një kafsh e ngordhur, një kali, kish pas ngordh afër shtëpisë tonë, edhe
më kujtohet, ka qenë komplet gjelbrim dhe Ciceroni Zogj, tamën fix si një vend i çliruar. Dhe normalisht nana i ka hap dyert e shtëpisë. Neve shtëpinë i kishim 2 shtëpia. Shtëpinë e Revish na kishin ndjek komplet të tonën. Na im kthyn shtëpinë e vjetër ku prindrit e mi kanë pas fëmijërinë e tyre. Edhe mandej babi me nonën, me familjarë tjerë e kanë pastru shtëpia, edhe kena hi në shtëpinë e vjetër derisa tani babi ka fillu me punu, me organizata të huja, edhe e ka rregullu shtëpinë e re na që ta kishëm, do me thonë kushtet më të mira. Gjithmonë babi, normalisht edhe agja, ka iniciu që na mi pas gjitha kushtet me na plotsu. Na, kur jemi kthyer në shtëpi, ka qenë burri, plot si tha dhe ganimetja, plot me bari, plot me rasat shtëpisë tjetër që i kanë djegë dhe kanë rënë në tokë. Ka qenë problematike na me pastru, s'kishëm edhe mjetë me shka me dëshme pastru, as s'kishëm kacinja, as kur nisen me largu ata qërtu me kome me dur, sa kena mujt me pastru kapakës dhe me u afru dhejt e shtëpia jonë, mu vendos mrena, atërë s'kishëm as traktora, as kerra, as kur nisen tjetër, na metëm që thënë gjinet gjallë, po në paka ku në la autobusin Suarek, një bashkë vendasje joni, a e me një kamionet e kish pas dvetën, dhe e ka ditë që unë s'kam më shka mes hije, ka ardhë më ka marrë me komplet familjen edhe më ka dërgu të shtëpia qëto. Edhe jetë mas një kohë, nëse s'gaboj 3-4 javë, mandej na hinëm pushimin veror, kur ja fillum shtator mas 3 muaj, na ja fillum prap në klasën e dytë, do me thonë, edhe vazhdojmë. Ai mësuesi që mi ke mësim e kishke djalin të vrarë në luftë, do me thonë dëshmor. Edhe na mësonte, kur na mësonte tabelën e shumëzimit, edhe nga njëherë e zishëm duke qarë, se ja kishin myt djalin e tij. Edhe më kujtohet shumë shpesh kur qante, na shpjegonte dhe qante. Edhe thot, na bonte gjithmonë jeni në liri edhe vlerësoni mësimin edhe arsimin. Mandej, organizatat e huaja, vishin italianët, vishin gjermanët, vinte këfori, na vizitonte, gjithmonë na sillte karroca. Edhe në vitin 2001, për herë të parë, u ngullën gurthemelet e shoqatës Hendikos, nëse s'gaboj nga një profesor i lartë i shtetit Francës, nuk e di, ishte Bernard Kushner. Kam qenë antare e Hendikosit, edhe Hendikosi çdo 2 javë vike na mirë kena kryen të shërbime. Na bëjke fizioterapi, mësojsha kursin e kompjuterave, edhe gjanat vizatimet ndryshme, gjithmonë që ne të ishim të inkuadruar në shoqëri. Normalisht Hendikosi ishte shtëpia ime e dytë, mësova anglisht, po që me gjuhë huaja gjithmonë e kam pas një frikë, nuk kam mujtë shumë i mësu gjuhët e huaja, po me kalimin e viteve kam kuptu sa e rëndësishme është me ditë një gjuhë. Një gjuhë, një kulturë, 2 gjuhë, 2 kultura, dhe kështu që nëse nuk di një gjuhët, je normalisht nuk ke informacion ma shumë rreth një shteti. Edhe kështu që unë sot normalisht nuk e zotroj shumë mirë gjuhën angleze, po që një folse e mirë gjuhës angleze, ja. Ishin këto intervistat e Salet dhe Ganimete Morinës, e tani do të dëgjojmë rrëfimin e Sherifë Lutës nga Kaçaniku. Momentin kur kanë filluar me granatue, kom qenë fshatin i Vaj. Me burrin edhe me konatën e me vjerën, edhe qikën e kom pas besjanën, dëvojë 7 muaj. Ati ka ndodhur një tragjedi shumë e madhe, se filluan heret në mëngjes, ka qenë 8 marsi, kur kanë nisë me fillu me granatu fshatin, forcat serbe me dhuna kanë detyru. Se granatu në kretë fshatin, filluan luftimet, se edhe forcat e ushtrijës kanë liftu ati, heret mëngjes, bili jam kanën si krejtë të di që qojnë nonat të di fillimi punëve që fillon me sabah, kanë fillu, bilon e bukt jam kanë t'i pek heret mëngjes. Një granat kur në ka ra në
Në bërë që atëherët jemi detyruar me lonën më bashkangjitën popullatës poshtë, se na e kena shtëpinë pak më nalt, aty si nuk jena me bashkat me ato të katunit, të na fillon poshtë të bashkangjitëm, bile s'kena pas që shmi mbledh do disa rakësa për vajzën, edhe kemi ra poshtë, ju kemi bashkangjit, një natë kemi nejtë në malë, edhe aty jemi kanë të rrezikum shumë, se fillon me granatu, se tanë fshatja ka një gjekt. Po, për një nanë, për fëmijën e parë është edhe gëzim, po edhe për një nanë që i kumë përjetuar në luftën, fëmija 6 muaj, është shumë e vështirë edhe shumë e rëndë. Atë natë e kena kalu shumë me vështërsi, bike ka pak borë, ftopt, mo e kalum që kalum. Kur heret në mëngjes ato fillun apet me granatu, se kretë fshatin e kishin pas gjegë. Që ati mos dish mi kam jamajt, po na fa ka burri e ka pas një telefon me veti, na i kena pasën kunet, ki burri ka në Gjermani, ato u ledhën edhe me telefon, folën me burrin, thanë mos njeni ati, se i një të rrezikum, a mujni me ra poshtë. Të na mo rrezikum ra në poshtë, a Fortunelit, ka qaninkot. Kur kena ra ati, kena ra në dërtë tine, se na nalën edhe ati, na morën grati donë veç, burat veç, edhe ati jena konë të rrezikum. Unë ma shumë drejtën më të thonë e kisha gajlën edhe pi burrave, të isha palje ku piqojna pi vrasin, pi u bajna. Edhe neve na ma tretunën, na kapshin na për kamiona, gratë e kretë. Bile kum pas edhe motrën, na konë shtatzone, që ti në kamion e kanë dao veç e shtinën. Të na kanë morën që shëna për kamiona, na kanë quen Kaçanik të shtëpia kulturës. Edhe ati na kanë dao burat veç, gratë veç. Edhe ati na konë të rrezikum, po dashti Zoti me ndihmën e USB-s pështu. Ketë ka vendindja ime, nga fshati Gjurgjevdel kanë shkuar, dhe refugjat me përcjelljen e ushtrisë. Edhe ati kish pas ma shumë refugjat të shtëpia babës. Bile baba kum po drejtën më të thonë janë nisi me kajt. Edhe ai moment së më harrojt. Qika hiskajke, a më qika ju kish bon trupi 4 i zipi stofti, e pislodhmi, edhe kanë more kanë shtinë fuqëpëretit. Me grofë, me këshira ashte gjalla, më s'ka dik. E kanë morën edhe i kanë shtilë. Dhe me qebe dhe do pëtënjë që me morë qikën, dhe refugjat që ishën ati, me morë me shtinë shpëret, se koni shpëret. Tu kallët ishkon, a më pak si asi. E kanë shtinë në furë shpëretit, një 10 minuta qika, apo kanë as po kanë. E kanë shtinë furë edhe e kanë shilderën. Me këshira po kanë, e si u gërëvë qika edhe ja kanë isë me kaj. Furë e shpëretit, a këpo na shqishitoni ju shpëret zi për para që janë kanë. Kur janë isi me kajt, kusha kanë atë refugjat ketë, kanë rejshë plak për gzimit, si kjo qeli sen pështaj. E që për Zotit pështaj. Edhe burri diri në fshatën Gjurgjevdel ka qenë me mu. E që ati momenti maj vështirë që burri unalt në luft. Unë kër e mora utimin më nisë, a besër më pëkotën kampë, se zdesha me shku, qatë që më dhemëtën edhe këto ushtartë më dhemëshën, po edhe burri. Unë në luft, edhe ajë qëtu ka zgatë një mujtë në ashtë i plagos në luft. Edhe që ati të nga babem ka orë me mu edhe i në njësë për fshatën Blauc. Në otën kina hecë molle. Honza rezoj ke për më në animu, për me pasë ati molle, këtë lëqë katastrofu konë. E që ati kur kina më rinjë afer Blaucës, ka mërmoni Boshnjaki, fotografoj, këse ka pasë edhe fotografista, dhe
Kish pas ato keshifshin ma të rrezikume, di ma keq që fotografojshin. Dashtën e më mnal me fol, unë s'ko mujt mo, se në atë moment, se kisha që ditë fol, i veç të hejtë, se qa që isha e latë mo. Po në atë moment, kër më ka bon fotografi, na para se me ra poshtë, dhe që më rënë më në blacë, kamermoni besh, kish pasë di kamermoni ati, fotografojshin, dashtën edhe më mnal me fol, unë s'ko mujt me fol, se jam konë shumë e latë. Bile baba më thë kjo i bithi, ke fol, nalë fol, bile di. Po qëfar ti s'mu isha heq, mo heq, veç të isha me konë që koj dikone të hunqë në të pushoj, qa që jam konë e latë. Edhe në ato momente të mos s'ke mujt asë me fol, gji veç me thaunën, se nën stop mo qika, mo dikur në manisi edhe gjikë si të më dhejmë, se qika nën stop ka hecë, ke veç, dhe të hecë, unë e jo në gjikë. Pite shpia babës në fshatën Gjërgjev del dirin blacë, se baba më ka majtë për krahi, unë e fëmijën e ku majtë në gjikë, se s'kum pasën e takatë. Edhe inshallah, dhe zotë se baba më ka në rojet, inshallah në dunjon për pikna me ta. Se më ka dhonë shumë dim, edhe vlaznin, se kretë ushtari kum pas, edhe fshatë i Gjërgjev del që ati janë konë ketë ushtarë të ri, ju kanë dhonë dim. Vëllaj, drejtën më të aton, kur i na më rinë në djafër blacës, në kanal që ati dhe Macedonët, ati bike borë ftoft edhe i na nalë edhe i këna kallë një zarmë. Bile baba e ka kallë zarmin, se këtë nëzemi pak, se ato do ishin më na lere u qëfar, të na bloku. Se ti be dhe këto Macedonët ma zi se zdo ishin asi më na launën, e këna kallë një zarmë, bile unë e drejtër më të aton, jam e dikum, e në flakim në isha kamt, më nëze, si në isha. Baba më theke, oj bithi, ke mos e u gjegë, si në isha flakun që pasi, ke qatë që ishin ngrinë kampi stafti. Edhe të na mësën e na ndërhenën këto, në placalit, me këto Macedonët, të na nalire unë. Gati 5 orë këna ne që atë në malë, ftov, bike bura, au grenëm më grenëm. Kem të mareu, po këshin pasën do refugjat, shka mu ishin një qetri, do i hekshin gjamperat, i më shtelëshin fëmit. Për mi mlu, për mi mës milionën, mi pështu njerëzve jetën. Vëllaj qikës drejtën më të thonën, a besën se qika në stop heq pa në ru. Ja nisi me kajtë edhe që ati shumë qika, edhe e ko marrën, edhe me nëru se të nga me pelena, me nëru, ajo pelena i lakë, s'kishë shka me bon, një gjamper një sen, mo ajo kona ta eme, me pëkendim, e nërum qikën, e pako qika uratu. Fërum që ati të zarmi, se baba që e kalli, bile i merë shmi do qebe që shtu i mshtel shmi, qebet, por e di mës me pak si më grof, e di. Por me nejtë pak ma graft, pa i me dis të molle, të bandihova kalzarm, të apet këne e kalshe, këne heke për mas shpinje ftofti. Bile një plak që ati shkonë zari shgripi stofti, unë i të isha babës tem, kështë mësë kanë pa adek, edhe kjo i bizar mësë më tuktune. Jo bebi këshirë të kese pala pa adek, a i mdo këtë kështë ti, kështë me që shto i grim. Kur së më harrohet. Edhe kur kina shku ati, kina shku të qika mingjës, burit, të kina nejtë edhe atë një 2 javë det. Kur tha? Në Shkopa, jo. Edhe ata e përshëndet se na ka nërue, na ka prit mirë. Mësën e kur kina shku të na e pata qu të mjeku e kontrollova, ata shumë ashte dëmtu me fëmija, ata që tha edhe e lëtë. Me kështon, kërë bija e pata shtin në shëm. Ja bëjsha me valje dhe jepsha, të na zoni pak me morë vetën, pak ma mirë. Mas 2 javë këna shkun të tovë, edhe ati shkun i shpije pa banushme, po vesh ishte shi i strehojshë në dere, për gjatë këna nejtë 3 që i shkun. Ka ne do të Prishtinës, këna pasë refugjat ka qaninkët, na që i na konën. Edhe ati këna nejtë, a mo drejtën më të atonë, s'preqa kur me arë momenti me arë për Kosovë.
Qaq mo se di, se sureke. A mo këtë të blacës, shumë i falenderoj me koll delshin, ju epshin njerëz vendim. Shka kanë bon ato, shala Zoti, ku më thonë 4 veti i bant. Ola drejtën më të thonë, ajo ditë kërë më ka ardhën momenti që ta në monis për Kosovë, se di mo, magëzim, se di s'muj më ta përshkru. Kur kina orë në fshatin i vaj, kretë janë konë shpijat e gjekta. Vish na fau 4 shpija si ishin pas gjek. Shpijën tonë këshin nisë do rauka, dhe që kina pas na, dhe të pregadit për mi morë, për me hejtë, dhe po s'kina mu që ish mi morë dhe që ato i këshin pas gjek, a më interesant, nuk ish kallë, shpija ish nallë. A më kur kina shku atë mrejna, s'kishe shka me pakit e thime, se ati këshin pas nejtë sërbë, Kiti kishin pas shkrujtë në kryqat në për shpina, s'kutë ishme edhe që ishme hinë të në mrejna, se të ishme mos kanë lonë naj bume, naj sen, naj granat. S'mu ishme me hinë. A mu magëzim, se di shka më të thaunën, se më këtej njerën vendlindje, a mu edhe vesh ma mërzi s'kesh, se keq pja të gjekta, vesh do që si rinë majde që i të zëgjëve që asishin, bajshin, këtë shokët. Ljopt, adi kishin cofën, s'kishe shka me po magazep të mafë. Zdish edhe qish mi anis, edhe qish mi anis jetës, edhe qish me jetu. Se pi fillimit, pin zero, mi anis pin fillim. Shkam bo, jeta që shto akon për krejt, jo vesh për neja, mo. Ai që i ka përjetu, kur s'mundet mi harru. E ato që si kanë përjetu, nështë edhe ju do këtë si onër. Se a nërishe kur ta përjetësh, nërishe vesh kur ta shefsh, e di me si. Po, kujtojt here por, edhe drejt më tonë ljotim ka shku. Qatë që më ka orë, që se e di kër e shifësha e di fëmijën edhe me refugjat kështon, veç e di më ka met me rakë se o konë e di baba gatë meje, a më ftira babës si kish dalë. Se më ka dhonë dim shumë, ta është ti kish pas dalë pak, po nashtë edhe nuk ish bon kjo foto bash ma, e di që i kanë zgjedh ma të famshmen, po shka me bo, që ashtu a konë e shkrume. Sot me ndodhë, unë e gjitha tu, s'muj mu. Atëherë ma ka thonë Zoti forcë, na sot me ndodhë, inshallah nuk ndodhë, a vëllaj s'muj mu me hejtë atë të kur. E në ato momente që shkina hejtë na, më që ditë. Allah i madhë, për të epke forcën, për gjithë shka. Po qika e ka emnë në besjona, që tash u rritë, ka krije shkollën, a martu, i ka 2 fëmi. Që tash njerë për momentin, ashtë i rritë fëmijët, si ti rritë e fëmijët me nën me hina i konë punë. Ajo për herë të parë, kërë konë volën, njëherë a i dojë nau, ma nuk ja ka ditë në vlerën, se di volë njëherë, amo që tash për ja di vlerën e për ja di rëndësien. Edhe shpesh herë të toj na që shke mujtë më mbajtën, edhe gjatë otime, të veç shpesh vëllaj qika. Edhe fëmijët e qërë vesin, s'ta në vesin, të në që shke mujtë na, thët, në stop me fëmijën kra. Edhe krenare janë që kometën e si pjesë e historijës. Shikues të nderuar, dëgjuam atë se çka kanë përjetu kosovarët në kohën e bombardimeve të 99-s, ne kaq kishim për sonte. Ju vazhdoni me na shkrujt në kallzo.com dhe deri në emisionin e radhës mirëmbëjtje.